Rëra e pastër dhe kurative, pishat e buta prandetit, mikpritje dhe shërbim cilësor. To janë disa nga arsyet që e kanë kthyer plazhin e Sejmanit në Fier në një destinacion mjaft të frekuentuar nga pushuesit vendas dhe të huaj. Ky plazh nuk është shumë i eksploruar nga pushuesit shqiptar, të cilët të riqeshin më shumë nga bregdeti i Vlorës dhe Sarandës, por kjo qasje tashmë ka ndryshuar. Plazhi i Sejmanit në këtë periudhë të vitit është i të mbushur me pushues, shumica prej të cilëve shprehen se do të rikthehen sërish vitin e ardhshëm. 6 muaj e paralizuar në Amerishatik, kjo orer më ka ngritur. Edhe se le kur këtë orer, jetoj ndërmenës, qatë ndërmenës, unë gjithë se kam ardhur në ndërmenës, ka unë këtë plazhi nuk e kam lenë. Më përqenë? Rera, deti, to janë dy kryesoret. Se jam në Malakastre, edhe kam afër plazhi, edhe këte kam kushtet për mua janë disi të mira, se mos të jemi shumë të mira, se të mira në... Nuk... Po, me sa dim tu, këto, kushtet këtu i kemi, rrëra është e pastruar, lokali këtu, këto kushtet të mira. Në rritjen e numrit të pushuesve, jo pak ka ndikuar rregullimi i rrugës që të çon në këtë vijë bregdetare, por dhe puna e njësisë vendore për një vijë ranore të pastër. Ky plazh me gjatësi rreth 8 kilometra ka shumë për të ofruar për çdo që zgjat të kaloj pushimet në këtë destinacion. Ndërkohë, pavarësisht punës së pushtetit vendor për përmirësimin e situatës, edhe biznesi nuk ka mbetur prapa. Hotele dhe restorant luksoz janë ndërtuar kudo për gjatë 8 kilometrave vijë bregdetare të këtij plazhi, por ato nuk ja kanë humbur identitetin atij.